sin e sapo nisur të zgjidhjes së presidentit të Republikës. Dhe kur flas për proces, në fakt janë dy procese. Procesi i parë është ai kushtetues, që sikur se jeni vënë djeni, ne kemi iniciuar kërkesën për fillimin e këtij procesi kushtetues në Kuvendin e Shqipërisë në datën 29 prill. Arsyeja është shumë e thjeshtë, sepse duhet t'i lëm më shumë kohë procesit konsultues që paraprin procesin kushtetues. Procesi kushtetues sipas parashikimeve të kushtetutës dhe të rregullores kuvendit fillon me mbajtjen e konferencës së kryetarëve dhe prej asaj dite në çdo 7 ditë, po jo më vonë se 7 ditë, zhvillohet secili prej raundeve. Kushtetuta parashikon 5 raunde, ndër të cilat 3 të parat janë raunde që kërkojnë një shumicë të cilësuar me 3 të pestat e anëtarëve të kuvendit, dhe ndërkohë që 2 raunde të tjera pastaj janë vjet në lëvizje mekanizmi zhbllokues, i cili është përcaktuar në ndryshimet kushtetuese të vitit 2008. Në këtë kontekst, unë dua sot që spari bashkë me kolegen time me Elisën, në të përgjigjemi të çdo lloj pyetje, sepse nga shumë për jush kemi marrë shumë kërkesa për pyetje për këtë proces, por duam që të vëm të informojmë publikun edhe mbi disa hapat të rëndësishëm që grupi parlamentari i Partisë Socialiste do të ndërmarri për gjatë ti procesit deri në datën 29 që procesi merr atë fillimin kushtetues të vetin. Dhe duhet ju them që nesër në këtë sallë të grupit parlamentar ne do të marrim propozimet e para me emra konkret për kandidat për president të Republikës nga antarët e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Në një zarf të tillë, çdo deputet i grupit parlamentar të Partisë Socialiste përmes një formulari propozues do të ketë mundësinë të propozojë jo më shumë se 3 kandidat apo kandidate, mund të jenë qofshin të treja zonja, qofshin të tre zotrin, ajo që ka për ne rëndësi është që ky të jetë një proces konsultimi brenda për brenda grupit parlamentar, po kjo është një prej pjesëve të proceseve të konsultimit. Dhe nesër deputetët antar të grupit parlamentar të Partisë Socialiste do t'i depozitojnë në një sekretari të posaçme që do të funksionojë nesër, dhe në pas bashkë me Elisën dhe me kolegun tjetër Damianin, ne do të kemi mundësi që të vlerësojmë të gjitha propozimet që vinë nga brenda grupit parlamentar. Në të njëjtën kohë, ne duam të nxisim edhe publikun që të bëhet pjesë e këtij procesi, dhe për këtë arsye në adresën zyrtare email të grupit ton parlamentar, grupi ps@parlament.al, ne do të nxistim publikun që të sjellin propozimet e tyre, dhe mendoj që ky është një standard i ri për të ndarë njëherë për gjithmonë nga kulisat e vjetra të konsultimeve për zgjedhjen e kryetarit të shtetit, se jo më kot kushtetuta ka paracaktuar që presidenti i Republikës është kryetari i shtetit dhe përfaqëson unitetin e popullit. Dhe si tillë, natyrshëm që edhe populli nuk mund të përjashtohet nga e drejta për të sjellë propozime, kështu që çdo qytetar i këtij vendi që ka dëshirë të kontribuojë në këtë proces, është i lutur që në këtë adresë emaili kemi zgjedhur një komunikim të quajon zyrtar të sjelli propozimin e tij, secilin ai mendon që të jetë presidenti i Republikës në mandatin 2022-2027. E treta ka të bëjë me shoqërinë civile, ne do të ftojmë shoqërinë civile që të bëhet pjesë e konsultimeve, po këtu në këtë sallë, ku në fakt kjo sallë shpeshherë është salla e mbledhjeve të Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian,
do ta edhe ku shoqëria civile zë një peshë të rëndësishme në atë këshill. Ne do aftojmë shoqërinë civile që të sillin propozimet e tyre dhe do i ftojmë në ditën e vijim që në një takim për të marrë dhe prej tyre propozimet. E katërta, dhe që është pjesa e rëndësishme dhe kushtetuese e procesit, janë konsultimet me grupet parlamentare të opozitës. Ne do ftojmë grupet parlamentare të opozitës dhe duke qenë se koha tashmë në dispozicion është shumë e shkurtër, do t'i propozonim që grupet parlamentare të opozitës në një takim të martën pas dite të tre kryetarët e grupeve, spari zotin Ali Behaj si kryetari i grupit më të madh të opozitës, atë të Partisë Demokratike, zonin Misila Doda dhe zotin Fatmir Mediu, në një takim para prak, këtu në zyrat e kuvendit të Shqipërisë, me qëllim që të fillojmë të identifikojmë, ose le të themi të vendosim parimet kryesore të një dialogu konstruktiv mes katër grupeve parlamentare, duke i referuar asaj nevoje që ka para shikuar kushtetuta e Shqipërisë. Kushtetuta thotë që në tre raundet kërkohet një shumicë cilësuar. Kjo parasheh që ne të kemi një proces konsultimi dhe do të quaj unë dialogu me opozitën në kuvendin e Shqipërisë, e theksoj në kuvendin e Shqipërisë, me qëllim që le të themi të identifikojmë se cilat do të ishin ato kriteret kryesore që duhet të plotësoj presidenti i Republikës në këtë mandat të ri. Kushtetuta ka paraparë vetëm dy elementë thelbësorë. Të ketë mbushur 40 vjeç dhe të jetë rezident Shqipëri në 10 vitet e fundit. Natyrshëm që për t'i dhënë Shqipërisë një president siç i ka ai e Shqipërisë në vitin 2022, edhe gjithkush mund të thotë që president më dobët se ky që po ikën nuk ka, dhe natyrshëm kushdo që do vi president më këtij do të jetë një president shumë më i mirë, por për ne ka rëndësi jo vetëm procesi, por që t'i japim Shqipërisë një president siç i ka ai, një president normal, krejtësisht kundërt nga ajo që shqiptarët kanë parë tek Ilir Meta. Kështu që në këtë aspekt ne do të kemi një agjendë shumë intensive në fakt në secilin prej ditëve në vijim deri në datën 29. Në datën 29 konferenca e kryetarëve mbledhet dhe ne po ashtu në propozimin që i kemi dërguar kryetarës kuvendit kemi kërkuar që seanca e parë për zgjedhjen e presidentit të Republikës të jetë një seancë e posaçme, e cila të zhvillohet më datën 4 maj 2022. Kështu që koha në dispozicion nuk është e pafundme, natyrshëm tani kemi hyrë në ato afatet e numërimit mbrapsht në secilin prej momenteve, kështu që unë do të doja që procesi konsultimeve të mbyllej brenda datës 29 prill. Dhe pastaj natyrshëm që tre raundet e para kërkojnë konsultime për gjetje një president një konsensual. Partia Socialiste e Shqipërisë për herë të parë drejton këtë proces, ose e udhëheq këtë proces në mënyrë të pakushtëzuar, dhe ne duam që ky proces të jetë procesi model i zhvillimit të procesit të zgjedhjes presidentit brenda kuvendit të Shqipërisë, në të gjitha momentet kur do të kemi zgjedhje apo kur do të kemi vakanca në pozicionin e presidentit të Republikës. Doja kaloja fjalën dhe Elisës të thoshte disa gjëra që lidhen me procesin dhe pastaj në dispozicionin tuaj për gjitha pyetjet dhe ose le të themi sqarimet për këtë proces. Faleminderit Taulant, do e nis nga ajo e fundit që ju that. Ne kemi si qëllim përveç se të japim Republikës një president normal që të përfaqësoj unitetin e popullit dhe të gëzoj respektin e qytetarëve të Republikës Shqipërisë, të garantojmë edhe një standard për parlamentar për procesin e zgjedhjes së presidentit. Jo se më parë ka munguar vullneti apo ka munguar dëshira, po kushtet kanë qenë të tilla që për shumë kohë procesi i zgjedhjes së presidentit ka ngjarë pak
me takime në përzyrat vogla dhe jo procese të hapura, konsultimi me grupe parlamentare, me shoqërin civile, me qytetarët, në një thellim të vazhdueshëm të këshillimit kombëtar që ne kemi prioritet dhe si qasje në qeverisjen tonë, ne synojmë që të gjitha këto hapa t'i ndjekim dhe t'u japim kohën e dur në mënyrë që si produkti, ashtu edhe procesi të jenë të panjoll dhe të garantojnë që ne të kemi një president apo presidente të Republikës që të nënderoj. Nuk dua të zgjatem të çështjet e tjera, sepse kryetari i grupit parlamentar socialist, Aulanti, ishte shterus në ato që tha, ka disa afate që na kushtëzojnë dhe ne ta nisim sot procesin. Konferenca e kryetarëve është më datë 29 dhe para kësaj date ne duhet të kemi kryer konsultimet si me grupin parlamentar socialist me gjithë deputetët, ashtu dhe një ditë më vonë me shoqërinë civile që është akredituar në Këshillin e Integrimit në Kuvend dhe më pas të vijojmë me grupet parlamentare dhe të kemi të hapur edhe faqen apo emailin e përcaktuar për të marrë sugjerime nga publiku. Për të gjithë këto procese ka afate, data 4 maj besoj është shumë e arsyeshme për të patur votimin e parë, randit parë në kuvend. Faleminderit, nëse ka pyetje jemi të hapur. Bala, a kam tre pyetje të shkurtra pak. Thoni që jeni gati që të martën pas ditët nisni konsultimet me grupet e opozitës. Tha të martën, basi ka qenë lapsus. Okay. Ndërkohë është hera e parë që e bëni publike këtë, apo ka një komunikim ndërkohë dhe është dakordsuar me grupet e opozitës. Pyetja e parë, pyetja e dytë, sa serioz jeni ju në atë që thoni që do të merrni edhe mendimin e popullit shqiptar, kur e vetmja mënyrë kushtetuese është referendumi për të thithur mendimin e qytetarëve nëse duan apo jo një president nga populli dhe nëse ka mundësi në zarfin tuaj kush do të jenë tre propozimet. Faleminderit. Spari, nesër do tjetë hapi pari konsultimit me grupin parlamentar. Dhe theksoj që grupi parlamentar i Partisë Socialiste u theq të proces për herë të parë në mënyrë ekskluzive që nga viti 1997 kur kemi zgjedhur president i Republikës Zoti Majdani dhe që prej atij momenti gjithmonë Partia Socialiste nuk e ka pasur e vetë me mundësin që të zgjidhë një president republike. Dhe kjo ka qenë dhe bindja dhe qasja që ky proces në këtë mandat të ri presidencial të jetë i proces që të karakterizohet nga një hapje dhe nga një gjithë përfshirje dhe nga një konsultimi gjërë publik. Nesër është takimi ose mbledhja e grupit parlamentar, pas nesër, në ditën e mërkurë, pas dite, në orën 17, unë do të ftoja kryetarët e grupeve parlamentare që dhe ata të sipas mundësisë që kanë, të ulemi në një prej sallave të kuvendit për një takim të parë dhe këtu pastaj duhet t'i kthejmë përgjigje gjithë këtyre hamendësimeve për takime, nuk ka ndodhur takime të tjera, ai do të jetë takimi i parë me kryetarët e grupeve. Dhe nuk ky nuk zëvendëson konferencën e kryetarëve, këtu ka të bëjë me një çështje tjetër, pra me që dhe me ta të ndajmë mënyrën se si do të hecim përgjatë këtij procesi. Kjo është për pjesën e parë, besoj që jemi të qartë. Për pjesën tjetër, unë mendoj që Kushtetuta e Republikës Shqipërisë e ka shprehur qartë, nuk ka nevojë për një referendum. Shqipëria është një republik e pastër parlamentare. Dhe si e tillë, presidenti i Republikës nuk është një figurë kyçe në ndërveprimin mes tre institucioneve, mes tre themeleve bazë të shtetit. Por Kushtetuta ka paraqarë që Kuvendi, si një republikë parlamentare, ka autoritetin për të zgjedhur presidentin e republikës, i cili po është kryetari i shtetit, po përfaqëson unitetin e popullit, por atributet e tij janë të përcaktuara qartë,
president nuk ka atribute ekzekutive në, në Republik, një Republik parlamentar, nuk ka. Dhe nëse do të referohemi qoftë Greqis apo Italis, kuptojmë se çfarë presidenti Republike ka një Republike pastër parlamentar. Kështu që nuk ka nevoj për referendum, sepse kushtetuta e ka shprehur shumë qartë. Propozimet, unë mendoj që ky është hera e parë që në Shqipëri i kërkohen propozime konkrete qytetarëve. Dhe këtu po ju them diçka që për mua ka shumë rëndësi. Ne kemi mësuar shumë nga Këshillimi Kombëtar. Jam shumë i bindur që ajo që Partia Socialiste në fakt ishte iniciativë e qeverisë. Ajo që bëri qeveria Kryeministri Rama me Këshillimin Kombëtar është gjë e duhur dhe është qasje e duhur. Dhe natyrshëm këtu nuk është Këshillim Kombëtar, nuk do gjejmë emrin e presidentit, por natyrshëm që nuk mund t'ia heqim të drejtën çdo qytetari të Shqipërisë që të ketë drejtën të propozojë. Kështu që mendoj që tek ajo adresë e-mail e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, sikur se kanë drejtën çdo antar i grupit parlamentar të propozojë, pse mos ta ketë edhe çdo qytetar të propozojë. Dhe në këtë aspekt mendoj që kemi bërë gjën e duhur. E treta, që ka të bëjë me procesin e konsultimit brenda grupit parlamentar, çdo deputet bazuar në fakt një procedurë që ne kemi miratuar ndërkohë në grupin parlamentar në fund të muajit mars, 28 mars, në një flet propozimi, e cila është ruan sekretin e propozusit. Ne të kemi mundësi që të marrim për secili për deputet jo më shumë se 3 propozime, besoj se 3 propozime janë të mjaftueshme. Dhe natyrshëm që asun dhe asnjë prej kolegëve nuk duhet ta thyej këtë rregull për të bërë publik propozimin e tij. Në këtë fazë të procesit. Ndoshta në një fazë të dytë, ose secili për nesh dhe sa kohë që kjo vlen për çdo antar të grupit parlamentar vlen edhe për kryetarin e grupit që nuk mund ta bëj publik, natyrshëm që edhe unë, edhe kryetari i partisë, kryeministri Rama dhe të gjithë antarët e tjerë të grupit parlamentar do të plotësojnë propozimet e tyre. Propozimet e tyre pastaj do të merren nga ky grup që ne kemi ngritur, vendimi i grupit parlamentar datës 28 mars, bashkë me mua dhe Elisën dhe koleguin Damian Gjiknuri, për t'i marrë të gjitha propozimet dhe natyrshëm pastaj për të vijuar, siç e tham, konsultimet dhe për të shkuar një precedent që janë konsensual. Rugova Dunisha, Fox News. Ju thatë se do nisni konsultimet me krerët e grupeve parlamentare, ndërkohë që e dini shumë mirë se Partia Demokratike është e përçarë. Pse nuk keni thirrur edhe një përfaqësues të Komisionit të Rithemelimit në mënyrë që të hapni rrethin e konsultimeve dhe për të treguar se sinqerisht do merrni mendimin edhe të pjesës tjetër të parlamentit. Faleminderit. Historikisht në kuvendin e Shqipërisë unë t'ju them drejtën njoh të gjitha proceset që kanë ndodhur më së miri që nga 2002-shi. Konsultimit janë zhvilluar brenda kuvendit të Shqipërisë. Kushtetuta parasheh konsultime brenda kuvendit të Shqipërisë. Kandidati për president mbështetet nga 20 nga firmat e 20 deputetëve. Dhe unë nuk di që në grup të ketë në kuvendin e Shqipërisë një grup parlamentar me emrin Këshilli, si ishte Komisioni i Themelimit. Komisioni i Themelimit. Nuk ka një grup parlamentar me këtë emër në kuvendin e Shqipërisë. Kështu që nëse do të kishte një grup parlamentar me këtë emër, natyrshëm që do të ishte grupi i pestë në kuvendin e Shqipërisë. Nuk ka, kështu që se njoh. Klisiana Humeri, Klan News. Do shta Elisa mund të shohë diçka këtu? Kam shumë për të shtuar, përveç se ne do ndjekim pik për pik ato që thot kushtetuta dhe grupet parlamentare. E kemi të pamundur të parashikojmë gjendjen shumë të luhatshme të situatës me opozitën apo opozitat e vendit, po ne jemi të gatshëm të flasim me ta atëherë kur kanë përfaqësim zyrtar në kuvend. Të shohim ç'ndodh se gjithçka është e mundur me ta. Zoti Balla, pse po harxhohet kaq shumë energji për të diskutuar me grupet parlamentare kur Partia Socialiste gjithsesi ka votat për ta zgjedhur presidentin? Ju thatë se nuk keni pasur komunikime me grupin parlamentar të Partisë Demokratike, po a keni një garanci që po i nisni këto negociata? Faleminderit.
para po nisim ose po kërkojmë dialog me grupet parlamentare në Kuvendin e Shqipërisë, e thash, sipas frymës së kushtetutës dhe sipas traditës parlamentare. Pra ka një traditë konsoliduar parlamentare tashmë, mund nëse do të kishim kohë më shumë në dispozicion, mund ju t'i merja me radhë, çfarë ka ndodhur në 2002, çfarë ka ndodhur në 2007 e me radhë, ku ka gjithmonë ka pasur kontakt mes grupeve parlamentare. Dhe besoj që të tre kryetarët e grupeve parlamentare të opozitës do ta respektonin traditën parlamentare të konsoliduar në këtë. Dhe unë thash fola për dialog. Dhe natyrshëm që është vërtet ajo që thoni ju, Partia Socialiste i ka numrat e mjaftueshëm për ta zgjidhur presidentin e Republikës në raundin e 4-të apo të 5-të. Por ne duam që ky proces i zgjedhjes së presidentit të Republikës të jetë në frymë sipas parashikimeve kushtetuese dhe të jetë një standard për të gjitha proceset e zgjedhjes së presidentit të Republikës nga sot e këtej. Që do thotë që ne duam që ky proces i gjerë konsultimi mes vetes, pra me anëtarët e grupit parlamentar, me grupet e parlamentarë të opozitës, me shoqërinë civile, me publikun. Më thoni nëse ka mbetur dikush tjetër jashtë i procesi dhe edhe ne do reflektonim dhe përgjatë ditëve në vijim do ta përfshijmë. Ajo që na duhet është që të kemi një president republike që realisht ta përfaqësoj unitetin e popullit, të jetë një kryetar shteti që i ka hije Shqipërisë, një vend që gjatë këtij viti unë shpresoj në qershor të filloj bisedimet për antarësim në Bashkimin Evropian, edhe pse jam shumë i bindur që edhe Bashkimi Evropian vetë e ka kuptuar tashmë që duhet një përshpejtim i procesit të antarësimit të vendeve ballkanike perëndimore. Dhe natyrshëm që presidenti i Republikës të dijë të respektojë të qenurit mbi palët. Jo një palë mes palëve, siç kurse ka qenë presidenti i largim. Unë po ti inkleda me Vision Plus. Kjo është një pyetje përbashkët edhe për ju zoti Balla edhe për zonjën Spiropali. Duke qenë se do të bëni konsultime me disa grupe, cili do të jetë elementi i transparencës? Në fund kur të merrni propozimet nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste, a do të shpallni rezultatin? Kur do merrni nga shoqëria civile, a do të shpallni rezultatin, domethënë kush është kandidati i preferuar apo nga ankitimi që do bëni me qytetarët. Apo në fund do t'i lerë Edi Ramës ai që do të përcaktojë se cila do të jetë kandidatura dhe do dilni me një apo me disa kandidatura. E para ky është një proces që kulmon me votimin në seans plenare, një seans posaçme. Dhe ne nuk jemi këtu për të bërë shortlista dhe pastaj natyrshëm që fillojnë. Ne duam që e para të identifikojmë se çfarë duhet përfaqësoj dhe si duhet kush duhet të jetë dhe si duhet të jetë presidenti i ri i Republikës. Ato janë një identikit se si e duan dhe se si palët ndërthurin opinionet e tyre. Opozita mund vi me propozimin që duan të jetë i përfaqësuesit të tyre. Dhe ne do të diskutojmë me ta përse një president që ne duhet zgjidhen vitin 2022 duhet jetë realisht mbi palët. Sepse ne patëm mundësinë që e zgjodhëm 2017 një president që vinte nga rata e opozitës edhe pse aso kohë ishte ende në majorancë. Por nuk besoj që ka ndonjëri në diskutim që Ilir Meta nuk pasa përfaqësuar interesat e opozitës në presidencë. Jemi gjithë dakord për këtë gjë që kështu ka qenë. Prandaj unë nuk duhet hyr në këtë diskutim. As unë dhe as kolegja ime Zonja Spiropali dhe as kusht tjetër ne nuk duam të paragjykojmë. Pra ne nuk do vëm, nuk ka kushte në këtë dialog me opozitën. Ne duam të ulemi me opozitën pa asnjë lloj parakushti. Ne duam të japim Shqipërisë një president, sikur se e tha Elisa me drejtë, që të ketë hije Shqipërisë në vitin 2022. Në kuptimin e çfarë lëm brapa, çfarë trashëgimie lëm brapa presidentin largim dhe çfarë duhet të filloj të shtrojë që ditën e parë presidenti apo presidentja e re në krye të Shqipërisë. Kështu që në këtë aspekt, mos prisni që ne pas çdo procesi konsultimes të themi që nga këta janë 5 më të kuatuarit, ky është më i votuar, ky është më pak i votuar, ky nuk shkon.
Ne duam që të kemi një proces dhe unë besoj që Shqipëria e ka vetë dijen politike të gjitha partive politike të përfaqësuara në kuvend për t'i dhënë Shqipërisë një president konsensual. Kështu që në këtë aspekt duhet pak durim, por besoj që do të arrijmë të shkojmë ku duhet. Brenda kohës që kemi dispozicion. Kushe? Po. Për këtë përpyetjen. Sigurisht ne nuk do bëjmë as sondazhe, as anketime, edhe nuk do nxjerrim preferencat nga konsultime me shoqërinë civile, me publikun, me deputetët e tjerë, apo me opozitën, se nuk është ky as roli ynë, as besoj se i shërben procesit. Po shohim vërejm që ka një interes shtuar, në fakt ka një një shpërthim interesi si nga publiku, nga rrjetet sociale për këtë proces që tregon që ka një ndjeshmëri, ka një përfshirje të publikut për t'i dhënë presidencës një president ndryshe dhe për t'ia kthyer presidencën edhe kushtetutës edhe qytetarëve. Ne do t'i marrim parashtysh të gjitha këto ndjeshmëri, patjetër, dhe më i rëndësishëm se sa emrat në këtë fazë janë identikitet. Është identikiti i presidentit apo i presidentes, si e duam, cilësit kryesore, distanca, le të themi, nga përfshirja në politik, po jo përjashtimisht, sepse patjetër që kreu shtetit mund tjetë edhe kulmimi i një karriere politike, pra asnjë nga këto nuk është e përjashtuar. Në fund, do dalim me profilin, do dalim dhe me emrat, dhe kushtetuta e ka të qartë që janë deputetët që firmosin dhe më pas votojnë për emra të caktuar. Pra ja ka lënë kuvendit këtë detyrë. Ne besojmë se do ta bëjmë më së miri këtë detyrë duke filtruar së pari emrat dhe kandidatët dhe duke marrë sa më shumë propozime dhe impute nga jashtë. Eksela Sheu, Euronews Albania. Duke qenë se pyetjet e kolegëve ishin shtruese se takon çështjes presidentit, kam dy pyetje të tjera. E para, cila do të jetë qëndrimi i Partisë Socialiste për deputetin Orlando Rakipi, për babain e të cilit SBA shpalli sanksione, dhe së dyti ka dy çështje pezull, reforma zgjedhore dhe territoriale. Na ndajnë rreth një vit nga zgjedhjet e ardhshme lokale. Ose bëjë Odir ka dhënë 23 rekomandime në zgjedhjet e fundit për përmirësimin e procesit zgjedhor, nga të cilat 5 kërkojnë ndërhyrje në kodin zgjedhor. Për sa i përket pyetjes së dytë, që lidhet me dy komisionet, unë duhet të jem shumë i qartë që komisionet janë ngritur me vendim të kuvendit të Shqipërisë në shkurt. Dhe e kemi diskutuar këtë çështje edhe në konferencën e kryetarëve, në një nga mbledhjet e konferencës kryetarëve. Dhe dua që të jetë shumë e qartë që sapo grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe dy grupet e tjera të opozitës të sjellin emrat, ne do të plotësojmë vendimin për ngritjen e komisionit për vijimin e punës sipas mandatit. Ndërkohë që për pyetjen tjetër, unë nuk kam thënë që do të kem një komunikim pas mbledhjes së grupit parlamentar ditën e nesër. Zoti Ballar Gjyqinë, që News 24. Grupi parlamentar i Partisë Socialiste përbëhet nga 74 deputet. Nëse çdo deputet do të propozoj 3 emra për kandidat, i bie të jenë 222 emra kandidatësh. Cila do të jetë procedura për zgjedhjes së, të themi, krijimit të asaj shortliste, se 222 emra. Para që e ke mirë me që keni mirë me matematikën, mund qëlloj që deputet të kenë në treshen e tyre të propozime me emrat ngjashëm të njëjtë. Kjo nuk është i proces numrash, është i proces, sikurse e tha edhe kolegja ime së përpara, unë e thashë në fillim, është i proces që ne të fillojmë të identifikojmë se çfarë natyre do të ketë
kandidati për president Republikës. Dhe natyrshëm edhe publiku dhe nëse ju referoni, bëni matematik thjesht me numrat që vinë nga grupi parlamentar 222, thoni ju, mund vi që publiku cili me qindra. Dhe nuk ka si problem. Ne do t'i dëgjojmë gjithë me vëmendje dhe natyrshëm pasit kemi përcaktuar dhe identikitin edhe në konsultim me opozitën, edhe në konsultim me shoqërinë civile, pastaj brenda kësaj liste do të fillojmë të përzihemi se cili prej këtyre kandidaturave përmbush këtë pritshmëri apo atë pritshmëri. Kështu që është një punë intensive, zhvillohet për herë të parë në Shqipëri një proces i tillë, kaq i hapur dhe unë besoj që kemi edhe kohën në dispozicion, prandaj kemi nisur procedurën do të quaj unë kaq herët, duke mos harruar që procedura si afat fundit fillimit kishte 24 maj, kështu që neve po e nisim më herët për të pasur kohën në dispozicion. Zoti Balla, një pyetje ndoshta edhe për zonjën Spiropali që mund të vlej përgjigje. Duke qenë se janë kanë shumë propozime, të paktën për socialistët, se më pas ju shpjegoj që do ketë diskutime me grupet e tjera. Ka një identikit sot të presidentit të krijuar? Një profil ndoshta të Mirfield? Faleminderit. Jo, nuk ka. Nuk ka, sepse ne as i kemi përcaktuar, temi revizuar portretin e presidentit profilin, as kemi vënë kushte apo para kushte. Jemi absolutisht të hapur në këtë proces dhe çdo gjë në kohën e vetë. Konferenca e kryetarëve përcakton kalendarin, konsultimet dhe emrat nga deputetët mund sjellin surprize, ashtu siç dhe konsultimet me shoqërinë civile apo me opozitën parlamentare mund patjetër të prodhojnë si profilin, ashtu dhe emrat që i vlejnë pozicionit të presidentit Republikës. Pra jemi krejtësisht të hapur në këtë pikë dhe nuk e kemi përcaktuar profilin. Po patjetër që këtu ka njerëz absolutisht dinjitoz në akademi, në diplomaci, në politike, në çdo fushë tjetër, profesionist apo njerëz me kontribut të spikatur publik, të cilët mund t'i plotësojnë pritshmëritë e publikut, por dhe pritshmëritë e parlamentit që në fund do votojnë për presidentin. E rëndësishme është mos kthehemi te modelet e vjetra dhe tashmë të tejkaluara të përdorimit të pozicionit të lartë të presidentit për të ndërhyrë në procese politike, për të qenë palë mes palëve, për të ndikuar apo për të shkelur kushtetutën e për të shtyrë zgjedhje e çuditëra të tjera që ne i kemi parë deri më sot dhe nuk na bëjnë nder. Ti bëjmë nder atij vendi duke i dhënë një burr apo një grua që të ruaj distanca, të respektoj kushtetutën dhe të përfaqësoj vërtet unitetin e popullit. Faleminderit. Me që jemi në kushtet kur ende nuk dim identitetin ose s'kem një identikit për kandidatin e mundshëm, sa mundësi reale ka që ky identikit plotësohet nga një emër i dal nga Partia Demokratike dhe që socialistët ta miratojnë në fund? Para për të plotësuar thjesht ato që po thoshte kolegja Spiropali, ne duam i president normal. E kemi thotë. Ne duam një president krejtësisht ndryshëm nga Ilir Meta. Unë e thash dhe vazhdoj të jemi bindur që Shqipërisë nuk i duhet një president tjetër nga opozita aktuale. Dhe besoj që e kemi parë gjithë që mënyra se si e ka shpërdoruar detyrën presidenti aktual, presidentin detyrë në marrëdhënie me institucionet, marrëdhënie me kushtetutën, marrëdhënie me partnerët strategjik të Shqipërisë. Është identikiti i duhur për të bërë të kundërt, për të pasur të kundërtin. Pra ne Shqipëria nuk kam nevojë që presidenca, presidenti i Republikës të jenë një zyrë dhe një individ tjetër në opozitë. Ajo që kushtetuta ka thënë është që presidenti duhet të jetë një autoritet mbi palët dhe të përfaqësojë unitetin e popullit.
Dhe në këtë këndë vështrim, unë mendoj që duhet shojmë përtej. Pa dyshim që nuk, unë e thashë, dhe nuk kthehem mbrapsh nga ajo që kemi parashtruar në ofertën tonë për dialog me opozitën. Ne nuk duam një president republike që tjetë njanshë. Mas njërë, ne duam që të garantojmë një president republike që tjetë i panshë. Dhe në këtë këndë vështrim, nuk dua të paragjykoj dhe ofertën tonë për dialog. Opozita nëse do të vi me emër konkret nga radhët e tyre, është mirë pritur, dhe pastaj të dialogojmë me prot dhe kundër mbi atë propozim. Rëndësishme është, dhe dëshira jonë është që ne të zihemi president me konsensus të plot, nuk ekziston mundësia, por me sa një konsensus sa më të madh brenda kuvendit. Nëse do të gjenim një kandidaturë që do të merrte 140 vota në kuvendin e Shqipërisë, kjo pastaj do të ishte një hap shumë i madh për vendin tonë. Besoj që në Shqipëri mund gjem dikë që mund ta marri votat të gjithë deputetëve. Por ne, synimi ynë, edhe pse e theksoj i kemi numrat për të zgjedhur vetë, ne duam të bëjmë një proces në të hapur dhe gjithë përfshirës. Greta Bullari, më thënë. Zoti Balla, ju thatë në fakt që do të konsultojni me opoziton, por në opozitë është edhe Partia Lëvizja Socialiste për Integrim. Do të konsultojni dhe me deputetat e saj? Grupet parlamentare në Kuvendin e Shqipërisë dihet kush janë. Dhe gjithmonë në traditën parlamentare ka qenë konsultim mes grupeve parlamentare. Unë jam në mandatin tim të pestë në Kuvendin e Shqipërisë dhe kam qenë në këtë kuvend kur janë zgjedhur të paktën 3 presidentë. Por kam ndjekur edhe më përpara si ka ndodhur. Kështu që mendoj që kuvendi duhet ta ruaj këtë traditë konsoliduar parlamentare të konsultimit mes grupeve parlamentare. Mendoj që është jo pa qëllim, rregulloria ka përcaktuar një numër për 7 anëtarësh që përbën grupin parlamentar dhe rregulloria i ka dhënë grupeve parlamentare këtë të drejtë të drejtojnë këtë proces. Nuk ka një grup parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim në Kuvendin e Shqipërisë. Dhe për të qenë korrekt, se pastaj do të theshim tek pjesa tjetër, që sigurisht nuk ishte një grup parlamentar të Komisionit të Rithemelimit. Mirë, unë edhe njerë gjej rastin bashkë me kolegën time Spiro Palli, t'ju falenderoj, e konsideruam me shumë rëndësi këtë komunikim të parë me ju. Tjeni sigur që do të vazhdojmë komunikojmë edhe për hapat e tjerë që do të hidhen për gjatë ti procesi. Nesër për të bërë një përmbledhje fillon faza e parë e konsultime me antarët e grupit parlamentar. Pas nesër ne do të mirëprisnim një takim me kryetarët e grupeve parlamentare të opozitës, po ashtu dhe me shoqërinë civile. Dhe po prej nesër ftoj qytetarët, ftoj publikun që dhe ata të bëhen pjesë e këtyre propozimeve në adresën tonë të emailit grupi ps@parlament.al. Do ju falenderoja nëse edhe ju mediat e publikonit në lajmet tuaja këtë adresë për të përthithur sa më shumë komunikim dhe meqense ishte një prej pyetjeve, në pas çdo faze natyrshëm që do të kemi komunikim me ju për t'ju informuar se si po ecën dhe ku jemi dhe ndërkohë që pas datës 29 hyn ajo faza e numërimit mbrapsh për shkak se afatet janë shumë më strikte aty. Deri në 29 afatet nuk janë kaq strikte. Aty pastaj hyn kushtetuta që nuk e shkel dot askush. Ishte njëri që e shkelte, po ai mbaron mandatin 24 kohë. Faleminderit.